Ermir Rashica ka shënuar një gol magjik të dielën në Ukrainë. Ish sulmuesi Skënderbeu realizoi në minutën e 65 për të dhënë zemër skuadrës së Metalist 1925, që barazoi më pas 2-2 ndaj Metalist Kharkivit. Rashica është përshtatur mjaft mirë te Metalist. Në 4 ndeshjet e fundit të kampionatit, Rashica ka shënuar 2 gola dhe ka asistuar 3 herë. Skuadra e lojtarit të kombëtares U21 kërkon ngjitjen e elitë. Aktualisht mban vendin e 4 me 3 pikë më pak se Poltave, që është në zonën e ngjitjes direkte. Pjesë e Metalist 1925 është dhe Kristian Mba. Ndryshe nga Rashica, ish sulmuesi i Partizanit akoma nuk e ka dalë të lërë shenjën e tij.